Duke filluar nga sezoni i ardhshëm e për 5 vjet me radhë çdo skuadër basketbolli e të liturve si për meshkuj ashtu dhe për femra duhet të ketë në parket dy lojtarë 18 vjeçar të paktën për 20 minuta të çdo ndeshjeje të kampionatit. Një gjë të tillë ka bërë të ditur për televizionin shqiptar sekretari i përgjithshëm i Federatës Shqiptare të Basketbollit Kora Blazani. Një vendim tjetër i rëndësishëm është si për femrat dhe për meshkujt që çdo ekip në nivel të rriturish duhet që kampionatin e ardhshëm në edicionin 2014-2015 duhet të ketë dy lojtar 18 vjeçar. Që do të thotë, këto dy lojtarë 18 vjeçar janë detyrimisht në lojë dy periodet e para ose 20 minuta. Sipas Lazanit, ky vendim synon për krahjen e talenteve të reja. Me këtë pretendojmë që për një periudhë 5 vjeçare të rritet numri i lojtarëve cilësor, pra me një moshë të re dhe njëkohësisht të kthehet koha mbrapa që të punohet më intensivisht me grup moshat e reja.